Zbardhen detaje për vrasjen e 38 vjeçarit Aurel Senka, mbrëmjen e të premtes në afërsi të fushës Alidemi në Tiranë. Pronari një lokali në zonë e East Bloku-t kishte shkuar për të hyrë garant për shokun e tij, Edison Kajtazi, për 20.000 euro që ky i detyrohej, Agron Goxhajt. Senka kishte njohje me të dy, ndaj dhe mesditën e të premtes kishte shkuar serbes në një lokal për të takuar me ta. Sipas policisë, paratë rrinin nga një aktivitet i jashtëligjshëm, ndërsa shuma ishte pranuar si detyrim nga Kajtazi. Burimet policore nuk kanë sqaruar detaje për këtë aktivitet të jashtëligjshëm, ndërsa bisedat nuk kanë shkuar mirë dhe Zenka është përfshirë në konflikt duke u konfrontuar edhe fizikisht me Goxhajin, që kërkonte prej Kajtazit paratë dhe sa më shpejt. Kur janë darë për të shkuar në shtëpi, Zenka dhe Goxhaj janë konfrontuar sërish. Policia ka siguruar 6 gëzhoje në vendngjarje dhe një fishek të paplasur. Në pamje jeni duke parë fishekun dhe dy nga gëzhojat. Përpasoj ka mbetur i plagosur Goxhaj dhe është vrarë Zenka. 24 orë pas ngjarjes, në një apartament në Durrës, janë arrestuar 5 të dyshuarit e parë për vrasjen e Zenkës. Forca speciale vu në pranga Anton Ibrahimin, Alket Halitajn, Artan Hasanin, Andi Veshin dhe Agron Goxhajn. Më herët ishin arrestuar Besnik Mansaku dhe të dielën po në Durrës është arrestuar Edison Kajtazi. Policia ka vënë në pranga të gjithë personat e përfshirë në konflikt, ndërsa i mbetet gjykatës së Tiranës që në masat e arrestit të vlerësoj se kush prej tyre ka lidhje me vrasjen dhe do të qëndrojë në qeli dhe kush do të ndiqet në gjendje të lirë.